Në Prishtinë, pra, dje, mbrëm, më konkretisht, ka filluar edicioni 11 i festivalit ndërkombëtar të filmit Prifest. Në ceremoninë e hapjes, është faqe premiera kombëtare e filmit Fusha e Mëllenjave, një film debutues i regjisores Arzana Kraja. Në hapjet festivalit, është dhënë një çmim, është çmimi për arritje ndërkombëtare, i cili ju dha aktorit Kushtrim Hoxha. Por detajet e tjera nga hapja e Prifestit në natën e mbrëmshme, ju ftoj të ndiqni rrëfimin që sjellim vazhdim. Në tapetin e kuq të vendosur para Teatrit Kombëtar të Kosovës, të martën parakaluan artistë të shumtë vendore ndërkombëtar, të cilët kësaj radhe i mblodhi edicioni 11 i Festivalit Ndërkombëtar të Filmit në Prishtinë, Prifest. Në këtë edicion të festivalit për 6 ditë do të prezantohen 70 filma në 10 kategorie në 4 kinema të ndryshme. Drejtoresha e festivalit Prifest, Vjosa Berisha, në fjalën e saj, tha se java Prifestit do të jetë javë bashkëpunimeve të shumta dhe e shoqërimit të përhershëm. Nuk dua që t'ju ngarkoj me fjalim. Ju të gjithë e dini që Prifest ka filluar 11 vjet më parë. Ju të gjithë e dini që Kosova kishte vetëm një kinema. Ndërsa tani ne kemi mundësi t'i prezantojmë 70 filma brenda një jave. Tani ne kemi më shumë kinema, më shumë mundësi që të sjellim më shumë shokë dhe mysafir në Prishtinë. Kjo na bën shumë krenar. Kjo javë do të jetë mbushur me filma, do të jetë java e bashkëpunimeve, do të jetë java e miqësisë përhershme në Prifest, e të cilën jemi munduar ta kemi në vazhdimsi. Në hapje të këtij festivali, përveç artistëve të shumë të morën pjesë edhe personalitete nga politika, në mesin e të cilëve edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj, e i cili tha se po ndjehet i lumtur që është në këtë festival i cili përkrah artistët. Si kryeministër i Republikës së Kosovës jam shumë i lumtur që jam këtu dhe jam i lumtur për të mbështetur njerëzit që kanë punuar shumë për këtë ngjarje dhe të gjithë komunitetin e kinematografisë. Jam i lumtur atë sa jeni ju artistët. Fusha e Mëllenjave, filmi që do të shfaqet sonte, e paraqet jetën e vështirë që kemi pasur ne kosovarët dhe më të vërtet kënaqësia që përjetojmë tani është reale. Pusha në lenjeve, i në vini. It's as well a story of our life. Një tjetër e veçantë në ceremoninë e hapjes së festivalit ishte edhe ndarja e çmimit për arritje ndërkombëtare, çmim ky me të cilin u nderua aktori Kushtrim Hoxha. Faleminderit shumë për dramaturgjitë, Vjosa, faleminderit shumë për këtë befasi shumë të këndshme. Jam shumë i lumtur që jam këtu sonte. Vetëm dhe sonte jam këtu, të që kjo ka qenë shumë befasi e këndshme. Për mu ka qenë knatësi, kur kemi filluar me këtë festival para 11 viteve, kam qenë me Vjosën si lloj vullnetari. Ende vullnetari. Edhe e kum ditë që këtë festival të të mri shumë larë.
edhe shumë më lumtur se sot është ditë i 11 që e kemi këtë festival dhe shpresoj që do të vazhdoj edhe shumë vite të tjera. Faleminderit shumë. Thank you so much for your support. Sala e teatrit kombëtar ishte e mbushur me mysafirë të cilët prisnin të shihnin edhe filmin debutues të regjisorës kosovare Arzana Kraja. Fusha e Mëllënjave është filmi në të cilin Arzana Kraja ka trajtuar një temë mjaft të veçantë. Filmi trakton një rrugëtim të një irsh të burgosuri politikit, se li kthehet në Kosovë pas shumë viteve, do më thënë një idealisti të dëshpruar. Edhe, po përmes ti tani e shohim edhe një anë Kosovës, historisë Kosovës, po edhe rrëfimin e ti personali, cili është diçka primare, do më thënë është film individual, është film një personazhi. Roli kryesor është Kombini Strefi, mi po masa ne kemi rolin tjetër është Astrid Kabashi, Meli Qena, ka shumë aktor që do më thonë është listë shumë e gjatë. Të sheni do më thonë edhe vetë, janë personajës që e përcjellin personajën kryesor, është Qën Lajqi, Gjeva Qoraj, Shëngyll Ismaili, Irena Cahani, ka pëllotë. Gjithmonë sfidë ka të mjetët, sidomos do më thonë pjesa e gjirimi do më thonë ka qenë ma e letë në kuptimin që kemi pas mjetët financiare, mi po përfundimi i filmit ka shku ma gjatë, përshka edhe mjetëve financiare, kështu që po besoj që ta shetutje edhe fillojnë mu letësu do më thonë këto punë, se fillojnë edhe urat lidhëse mes produksioneve të ndryshme, koprodukcioneve. Përveç filmit Fusha e Mëllënjave, në javën e prifestit do të ketë edhe të tjerë filma në gjuhën Shqipe e që si pas drejtorit artistik të këti festivali, Fatos Berishës, janë filma që vinë nga të gjitha trojet shqiptare. Si vetë ka një numër të konsiderueshëm të filmave në gjuhën Shqipe që vinë nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Dhe kjo na bën të ndihemi mirë. Ata janë këtu. Jo vetëm se janë në gjuhën Shqipe, por sepse janë filma kualitativ dhe i kemi selektuar, ata kanë apliku për kategoritë garuse dhe disa nga ta i kemi ftu. Pra përveç këti sonte, që është Fusha e Mëllënjave, kemi edhe filmin Mala, që është pashtu premierë botërore, filmin Mali i Harun, premierë botërore, filmat në gjuhën Shqipe të Kosovës, pastaj kemi filma nga Shqipëria, Delegacioni i Bojara Limanit, Streha me Zreve, filmi Robert Budinës, të cilë ka është dhënë premierë në Tallinn, në një festival të kategorisë A, disa filmat me trajit mesëm, si që është taj Identiteti nga Macedonia, edhe në nëntor, pashtu nga Macedonia, filmi Studentor, pashtu premierë botërore, edhe filmi që është realisht film Gjerman, po është në gjuhën Shqipe, edhe është për Burnesh, filmi Burneshat, Swan Virgins, i cili është koregji mes Katrin Recaj dhe një regjisore gjermanit, së përkujtohet e emrin momentalisht. Edicioni 11 i prifestit filloi më 16 korrik dhe do të zgjas deri më 21 korrik, kur edhe do të ndahen çmimet për më të mirët e festivalit.